i komenton në Facebook, kush është italiania që fiksoi keq Petrit Vasilin, shkëlqen. Ish deputeti Petrit Vasili është një ndër opozitarët më të komentuar si dhe një zë i fort në LSI. I etiketuar nga Rama si peço peshkatari, për shkak të denoncimeve të shpeshta ndaj zgjerimit të Greqisë në Jon, Vasili po peshkon një aktore të famshme italiane në Facebook. Bëhet fjala për aktoren e famshme Sabrina Ferilin, aktoren e njohur italiane. E zonja dhe shkëlqyese i shkruan Vasilin një foto të postuar vetëm 3 orë më parë në Facebook.